Nga Ministria Balluku. Do të lidhemi me kolegen Riola Jata tani për të parë gjendjen në Rina. Riola, përshëndetje. Përshëndetje Ola, këtu në Rinas qytetarët të cilët kanë prerë biletën për të udhëtuar për në Dubai, janë duke u futur brenda në ambientet e aeroportit të Rinasit, por duhet theksuar jo për të nisur nga aeroporti i Rinasit, por janë futur brenda në këtë aeroport për të marrë të dhënat e qytetarëve dhe më pas të gjithë ata qytetarë që kanë planifikuar për të shkuar në Dubai, do të merren me mjetin e transportit autobus dhe për të çuar më pas në Malin e Zi. Nga andej do të nisen më pas për në Dubai. Kjo është gjetur zgjidhje për momentin për ato qytetarë të cilët kanë planifikuar për të udhëtuar për në Dubai, ashtu siç mund ta shihni edhe nga planet, janë punonjësit e aeroportit të Rinasit, ato të cilët janë duke sqaruar në këto momente qytetarët që kanë planifikuar për të udhëtuar për në Dubai. Gjithashtu ato kanë me vete edhe testin tamponin e COVID-19, pasi po nuk patën atë dokument, nuk lejo e të futen brënda në aeroportin e Rinasit për të marrë autobuzin dhe për të udhëtuar më pas për në Madin e Zi. Ka pasur dhe qytetarë në fakt që kanë qënë të pa informuar, pasi nuk kanë mundur të ndjekin nga afër dhe live deklaratën e Ministres Balluku, e cila është prejur vetëm pak minuta më parë se të gjitha fluturimet do të nisin nesër, ashtu si që thatë dhe ju, do të jenë vetëm fluturimet emergjente ditën e sotme, por me sa duket është gjetur një zgjidhje në këto momente për qytetarët të cilët duan të udhëtojnë për në Dubai, duke marrë të dhënat brenda në aeroportin e Rinasit e më pas duke udhëtuar me autobus për në Maltëzi, ndoshta për në Podgoricë, pasi ai është aeroporti ku mund të udhëtohet. Siç e shihni, ka qytetarë të cilët janë ende të paqartë dhe pyesin përfaqësuesit e aeroportit, pasi nuk kanë marrë vesh asnjë informacion në lidhje me fluturimet e tyre. Në tabelën informuese të vendosur këtu në aeroportin e Rinasit për të gjitha fluturimet që kryen nga aeroporti vetëm i Shqipërisë, të gjitha udhëtimet deri në orën 17:30 minuta të ditës së sotme janë anulluar. Janë ato udhëtime që ishin planifikuar dhe janë ato qytetarë të cilët ende janë në pritje këtu dhe kërkojnë të marrin ende informacion nga përfaqësuesit e aeroportit. E qartë. Ndërkohë për te kësaj situate që ju përcillni, edhe zgjidhjes momentit që i është gjetur udhëtarve për në Dubai, në orën 15 u njoftua se do të mbërrin vaksinat në aeroportin e Rinasit, apo jo Riola? Kush do t'i presë ato? Po, ashtu nga informacionet që unë kam, Ola, pritet që në orën 15 të ketë sërish të një komunikim për media të Ministres Balluku, ndoshta do të jetë kryeministri ose ministri i rindërtimit, ato të cilët do të presin vaksinat të cilat do të mbrin në aeroportin e Rinasit, por ashtu si që mund të shikoni, Ola, këtu situata është shumë tensionuar, pasi qytetarët janë të pa qartë se çfarë do të ndodhë, ndonëse është konfirmuar që udhëtimet dhe fluturimet do të rinisin nesër. Avioni i parë që do t'ulet në Rinas kam përshtypjen i përket pikërisht atij që në bord mban vaksinat për Shqipërinë. Ky dhe fluturimet e tjera sot nga kush do të kontrollohen, Riola? Kjo është një pikpyetje e madhe në fakt, Ola, pasi Ministria Balluku në deklaratën e saj nuk është shprehur në lidhje me këtë çështje, por nga burimet e mia dhe nga komunikimet që unë kam pasur me institucionet zyrtare, më është komunikuar se është gjetur zgjidhje edhe për këtë çështje, pra në kullën e vrojtimit ajror do të ketë dhe përfaqësues të cilët do të merren me kontrollin ajror. Të huaj, apo? Nuk më është konfirmuar kjo pjesë, nëse do të jenë të huaj apo shqiptar, edhe për këtë pjesë kam pyetur, por nuk më është dhënë asnjë informacion në lidhje me këtë çështje. E qartë. Riola, faleminderit për gjitha informacionet që përcollët në studio. Ishte kolegja Riola Jata. Kam përshtypjen që një informacion të tillë në lidhje me atë se kush do të kontrollojë sot fluturimet esenciale që nisin në aeroportin e Rinasit e ka dhënë ministri i Mbrojtjes zoti